përmirënjohje mulla Idris Efendi Gjilanit. Ai nuk ishte vetëm hoç, nuk ishte as vetëm luftëtar, nuk ishte as vetëm prijes, ai ishte një imitues besnik i profetit Muhammed në sipërfaqet e tokës. Sa jetoi gjithnjë luftoi, kur e deshi puna me pusht, ai ishte aty dhe kur e kërkoi nevoja me laps, ai përsëri ishte aty. Për takbatullë punë dhe për kushtimin e tij që akullon legjenda se pasë çdo betejë shkum të këmishin dhe fishekët e mbledhin më të i binin në tokë. Emri i tij në këtë 100 vjetor të Shqipërisë është shumë pak përmendet, ndonëse ai kur nuk veproi që të bëjë emër, ai deshi që emri i tij të regjistrohet në fletorën e vepërmirëve. Dhe unë më ftoj për të dhuruar titullin e mirënjohjes kryetarin e komunës Çajir, Izet Vegjitin, me motivacionin në shenjë të mirënjohjes dhe falënderimit të thellë për vetmendimin dhe sakrificën e madhe personale dhe familjare për hir të lirisë së njeriu, si dhe për edukimin e prezave, afirmimin e vlerave islame dhe kontributin e dhënë për mirëqenien e mbarë shoqërisë, për vepër jetësore, simbol i sakrificës të shpallur me rastin e festës së Kurban Bajramit 2012, shoqata kulturore Klubi Elita Shkup. Po. Po edhe pjesëtarin e familjes. Nëse mund kemi një ndonjë fjalë, ndonjë falënderim, ndonjë pritim, po kujtar. Fillimisht dua ta përshëndes publikun, edhe ata që janë prezant, edhe ata që na ndjekin nëpër nëpërmjet televizionit shtetëror në këtë çast. Dhe është një lidhshmëri e mirë, sidomos gjatë ndarjes së kësaj mirënjohje hoxhës i cili ka ditë të mbron edhe interesat fetare, po edhe interesat kombëtare, pra kur është edhe me pushkë. Ne jo larkë, pra jo vetëm në 100 vjetor, po edhe në luftën e 2001-shit, kemi pas një hoqë që e ka përcjellë shembullin e hoqës së Gjilanit, si që është Jakub Hasipi, hoqë e Shkurçanit. Andaj, mirënjohja është shumë e rëndë, askush nuk mund të mohon kontributin, vlerën, dhe ajo del në sipërfaqe dhe del në momentin më të vëlitshëm, pra në 100 vjetorin shqiptar, pra për të vlerësu kontributin e hoxhës nga Gjilani, Idris Efendi Gjilani. Andaj, unë kam kënaqësin që unë ndava këtë mirënjohje, do që të falenderoj kryetarin e shoqatës Elita, udhëheqësin Skënder Rexhepi, Zegën si që njohim, dhe udhëheqësin e cila është në përkushtim ka përgatitur këtë, që patëm një ngurim të vogël, një keq kuptim, ne patëm Bajram të premten në Kosovë të shtunën. Andaj këtë iniciativë sonte e shoh mirë që këtu jemi edhe nga Maqedonia, edhe nga Kosova, edhe nga Shqipëria, edhe nga Turqia, dhe po festojmë bashkërisht, pra Shkupi edhe një herë dëshmon unitetin, Shkupi jep porositë bashkimit, unitetit dhe dëm që uroj që në tarmën të jemi më afër njëri tjetrit, të jemi më të koordinuar, më të bashkuar dhe në fund për hajrë Bajramin dhe urime pavarësinë dhe Shqipërisë. Selamu alejkum, motra dhe vllazër.
dhe përhaj ju kohtë festa e Kurban Bajramit. Le tjetë kjo fest e sakrificës, fest e paqës, fest e shtrirjes së dorës me një tjetëri, fest e solidaritetit dhe humanitetit. Por, mës tjetë kjo fest vetëm e disa ditëve, por kjo fest dhe kjo solidaritet dhe humanitet dhe sakrificë të jetë për jo vetëm për një vit, por për vitet në vijim. I falimderoj organizatorin dhe të gjithë ata të cilët kanë kontribu për këtë manifestim madhështor që rradh është organizu në analet historike të popullit shqiptar. Vetëm një citat të Mullajdris Gjilanit të shkurt. Ai në thonjët e veta, në mesajët e veta të cilat i ka shumë, por një që është më kryesor gjithmonë në tubime ka citu. Ska fe pa dhe. Prande, në shej mirënjohje të organizatorit dhe gjitha atyre të cilët kanë kontribuar për këtë manifestim, organizatorit veçmërisht ja dorëzoi një foto të shenjtit, si e kanë quajtur historianë, të shenjtit të kombit. Dhe është momenti të prezentoj figurën e tretë, vjen nga Shqipëria. Është Hoxha